Inspektorati kombëtar i mbrojtjes së territorit nisi këtë të mërkur një aksion për shembjen e ndërtimeve pa leje në zonën e pyllit të Sodës në Vlorë. Në total janë parashikuar të shembën 10 objekte, 1 dhe 2 katëshe, të cilat janë ndërtuar në brendësi të pyllit, por edhe në bregdet. Aksioni i cili mbështetet nga forcat e policisë filloi në zonën e Nartës e më pas do të vijojë drejt plazhit të Vitër. Pronarët nuk e kundërshtuan ndërhyrjen e inspektoriatit pasi ishin lajmëruar më herët për prishjen e objekteve të tyre.